A dëshiron që të luajmë bashkë? Sigurisht që dëshiroj! Kitara dyshe e dashurisë! Kristali i së ardhmes! A jeni gati? Le të fillojmë! Le të të prek! Kënga jonë e dashurisë! Zemër me gjemba! Bum! Shpërthim! Dashuri dyshe, ritëm dashurie! Romanca ime mund të ketë përfunduar, por kjo Nuk do të thotë se gjithçka ka humbur në këtë botë. Ndoshta një herë tjetër. Ju dua. Faleminderit.